Çadra lëvizëse për gjatë gjithë verës në zonat e Gjirokastrës për të ofruar matje të tensionit dhe parametrave të tjerë vital. Kjo është nisma e ndërmarrë nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor Gjirokastër që ka për qëllim parandalimin e problematikave shëndetësore që vijnë si rezultat i stinës së nxehtë. Kuadër të masave mbrojtje dhe parandaluese për stinën e nxehtë të tërës dhe efektet që kanë temperaturat e larta në shëndet, njësia vendore e kujdesit shëndetësor kanë ndërmarrë një sërë aktivitetesh, le të themi informuese dhe sensibilizuese për popullatën në tërësi për reduktimin e këtyre efekteve në shëndet, duke ndërmarrë disa aktivitete siç është informimi popullatës për ndikimin negativ që kanë temperaturat e larta, duke kryer matje të tension dhe parametrave të tjerë vital të personat kryesisht target grupet e moshës së rrjekur, siç janë personat e moshës së tretë, personat me sëmundje kronike, duke instruktuar këta të fundit për të ruajtur veten e tyre, për të lëvizur jo në orët e pikut, kryesisht nga ora 8 deri në 11 dhe për të ndaluar lëvizjen nga ora 11 deri në orën 6, për të përdorur masa mbrojtëse siç është kapelja, syzat, për të hidratuar, për të pirë sasi të ndryshme të lëngjeve, sepse temperaturat e larta shkaktojnë dehidratim në organizëm, dhe njëkohësisht, le të themi, gjithë personat që kanë problematika me sëmundjet kronike të marrin konsultim me mjekët e familjes apo me specialistët e tjerë për të modifikuar, le të themi, dozat e ilaçeve. Të japim një fletë udhëzimi se si të mbroheni nga vapa, në të njëjtën kohë ju duhet të evitoni daljet në temperaturat e larta rreth orës 10 deri në orën 4-5 mbasdite. Okay, dhe këtu keni të gjithë udhëzimet se si të mbroheni nga vapa. Sot çadra u çua pranë këtij institucioni ku punonjësit e promocionit së bashku me matjet ofruan edhe fletpalosjet me këshillat shëndetësore.